Raporti i fes si pale tret dhe pavarur dërshmon edhe njëherë se lista e zgjedhësve nuk është pastruar. Ky ishte komenti deputetit të LSDM-s Stefan Bogoev, i cili ju referua raportit të ekspertit të John Aron. Bogoev në njësin komunalit të KSZ-s në komunën Qendër, dorëzoi kërkes për të marrë listën e plotë të votuesve në këtë komun, por u refuzuan nga punonjësit të cilat thanë se ligjërisht në këtë fazë të inspektimit publik, a i mund të verifikohet vetëm personalisht. I po vqerash në të sednica, dik i zbiraqki o të spisok o stanuva polnë së fantomski glasaqi. IFES është pala e tre që duhet profesionalisht të thot nëse lista e zgjedhësve është e pastruar ose jo. Kështu që mendimi i tyre është më shumë se dëshmi e mjaftueshme për të gjitha këto që ne themi në lidhje me listën e zgjedhësve dhe në aspektin e mospasjes së kushteve për zgjedhje të drejta dhe demokratike. 139.438 qytetar janë pa adresë ose pa letër njoftim të vlefshëm dhe mbeten në listën e zgjedhësve. 18.269 persona që as pak nuk u janë gjetur aplikimet pse kërkesat për letër njoftimi në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe mbeten në listë. 5.420 votues nga pusteci akoma sipas informacioneve tona nga KSZ-ja mbeten në listën e zgjedhësve. Ndërkohë Partia Liberal Demokrate akuzoi KSZ-n se vepron me direktiva partijake duke lënë mira votues të dyshimt në listë. Me direktiva partijake dhe në ndirigjimin e krerëve kriminal të pushtetit, shumica e antarëve në Komisionin Shtetror Zgjedhor mbrëmë miratuan raportin për mbledhës për kontrollet e kryqëzuara administrative dhe në teren. Vetë fakti që kryetari i Komisionit Shtetror Zgjedhor votoi kundër këtij raporti dhe shfaqi dyshime në vlefshmërinë ligjore të informacioneve nga Ministria e Punëve të Brendshme, në të cilat nuk është nënshkruar ministri Spasovski, sugjeron që lista e zgjedhësve pa vlefshmëri ligjore nuk mund të garantojë zgjedhje të besueshme, than nga Partia Liberal Demokratike. KSZ-ja dje miratoi raportin përfundimtar nga kontrolli administrativ dhe në teren, sipas të cilit janë fshirë vetëm disa persona të vdekur dhe dy persona me dy numra ans.